sepse nuk kanë interesat e shqiptarëve. Shikoni, duhet t'i fare i qartë. Unë nuk jam kundër bashkëpunimit në politikë. Ndyshe, do t'ishim enverist. Vetëm enveristët dhe komunistët e shpallin kundërshtarin politik armik për t'a zgjësuar. Dhe kjo pa diskutim është një kulturë post-enveriste e ngulitur thellë në Shqipëri. Kundërshtari politik në një situatë normale nuk është për t'a zgjësuar, është për të debatuar dhe për të fituar ideja më e mirë në favor të shqiptarëve. Prandaj e thash dje dhe dua ta përsëris dhe sot. Nëse këta bajlozët 34 vjeçar edhe më të lashtë faktikisht, atë ku kishte vetëm një parti, do të ishim bashkuar për ta çliruar sistemin politik. Për thënë, ok, boll më kështu, se u bëm gjyshër e stërgjyshër, ti kthejmë shqiptarëve atë që kemi që jo kemi marrë, në veçanti që jo kemi marrë nga 2008, se këta dy i shkatrun sistemin zgjedhor, duke mbyllur listat, duke i hequr shqiptarëve të drejtën për të çuar në parlament ata që duan shqiptarët dhe jo ata që duan kryetarët. Pra në qoftë se do të kishin rënë dakord për listat e hapura, qoftë do të kishin rënë dakord për vetingun e politikanëve, kontrollin e politikanëve, qoftë do të kishin rënë dakord siç ju kanë propozuar me shkrim në parlament për të hequr imunitetin e parlamentarëve. Që dha ata të jenë barabartë para ligjit si çdo qytetar, e mos t'ia mbathin, siç ja mbathi Arben Ahmetaj, se i lan 2 javë kohë. Nga momenti që u komunikua akuza, dhe në momenti kër i hoqën imunitetin, i kishte marrë krye qytetet e Europës me radhë. Pra në qofë se këta do ishin bashkuar, se i kanë thirur mendjes, me një ndjesi, faj, apo dhe ndjese nda shqiptarve, pa diskutim do të kisha përshëndetur. Votat e deputetet partijës demokratike do t'ishin aty, për të mbështetur në ndryshimet tila. Por ky pazar, kjo marrëveshje, bëhet për interesat e tyre dhe jo vetëm jo për interesat e shqiptarëve, po kundër interesave të shqiptarëve. Kundër interesave të shqiptarëve. Dhe se kam fjalën vetëm për propagandën bajate, që u nisën për të tetuar me Gonigal dhe avionin e Ramës e mbaruan me një hetim për Ilir Beqën, që siç e tham, siç e dinë gjithë, çfarë do jetosh dikujt që bëhet gati të merret i panderu nga spaku? Çfarë do jetosh? Kam fjalën vetëm për këtë, që i nxjerr zbuluar, se çdo kush e kupton që kjo është një lojë. Ata kanë fjalën për diçka shumë të rëndësishme. Ata kanë pranuar të jenë fasad Edi Ramës, i cili nuk do ndryshime të sistemit politik dhe të kodit zgjedhor. Sepse për Edi Ramën, sistemi politik dhe kodit zgjedhor janë mjete për të sunduar mbi shqiptarët. A ka turp më të madh se sa për 2 vite të ulërasësh në kupë qiellit, dhe pasaj të bësh pazar me Edi Ramën për të mbajtur sistemin politik monopol, për të mbajtur listat e mbyllura, për të mbajtur fuqi, akti më shkatërimtar për demokracinë shqiptare, që janë ndryshimet kushtetuese të 2008-s. Po pse e bëjnë? Që në pak më tutje, pse e bëjnë? Është e qartë që kjo nuk i ndihmon shqiptarët, po kë ndihmon? Rama është i qartë, sistemi do të mbajtë tillë, në mënyrë që të shkurajoj pjesëmarrjen në zgjedhje dhe të shkurajoj vlerën e votës shqiptarëve. Nuk ka asgjë të paqartë, Edi Rama është autopilot me një shkollë autokracie të cilën e ka mësuar me korrespondencë nga stepat e Orientit ish sovjetik. Ky tjetri, po këta tjerët. Meraku i vetëm që nga karrikja deputetit. Pra beteja, revolucioni, shashkat, bilbila dhe gjithçka u bëkan për karrikjen e deputetit, jo për qytetarët. Si mund shuhet një revolucion, një mosbindje civile, pa u përpjekur të arrish listat e hapura, pa u përpjekur të kërkosh barazinë e votës, pa u përpjekur të kryosh një mundësi reale, efektive, jo fiktive dhe hileqare për votën e diasporës. Gjigja është fare thjeshtë. Nuk e bëjnë për shqiptarët, e bëjnë për veten e tyre. E theksoj këtë, sepse për balë kësaj, edhe detyra jonë është shumë e qartë. Ta refuzojmë këtë sjellje politike, ta refuzojmë këtë pazarë, dhe t'i japim shumicës dërmuese shqiptarëve që don një rrugdalje nga kjo gjendje, projektin ton për rotacionin
politik. Fare thjesht. Nëse një shumis shqiptarësh do ndryshimin, detyra jonë si parti politike është hartojmë dhe të paraqesim një rrugë bindëse për të shkuar tek ndryshimi. Natyrisht, do të heqim dorë nga parrullat dhe nga sjelljet jo realiste. Në fund janë shqiptarët ata që do vendosin. Këtë do ta bëjmë të qartë sot e deri sot pas një viti kur të vi dita zgjedhjeve, që detyra jonë është paraqesim një rrugdalje, një program, një ofertë për çdo aspekt nga shpopullimi, si kërcënimi më i madh kombëtar e deri tek projektimi një të ardhme për brezin më të ri, por janë shqiptarët që do të vendosin me votë. Thënë troç, siç do t'ju a themi shqiptarëve, pasi të kenë një projekt të tillë në duar që është përgjegjësia jonë, është përgjegjësia tyre të vendosin, do të vazhdojnë. Prap, të han çorbën e Ramës, Berishës, Ilirmetës me shok dhe shoqe, apo do të zgjedhin të përqafojnë një rrugë e cila çdo kom të civilizuar e ngren në piedestalin e zhvillimit, të lirisë dhe dinjitetit, si në ato vende europiane ku po na ikën rinia dhe po na ikën fëmijët. Një rrugë që ne e njohim mirë, e kemi shkelur si të rinj dhe kemi qëndruar me kostot larta në këtë rrugë, sepse besojmë te një ardhme europiane për Shqipërinë. Besojmë te një ardhme me standarde europiane për fëmijët tanë dhe për prindrit tanë. Kjo pra është detyra që kemi. Nuk është detyrë e vogël. Shikoni, me gjithçka që bëjnë duan të na heqin nga kjo rrugë. Duan të na fusin në çorbën e tyre. Të jemi dhe ne një kondiment shtesë e kësaj çorbe 34 vjeçare. Dhe në veçanti këtë e do njeriu që ka hequr absolutisht çdo nocion politik bërjes reale ndaj shqiptarëve. A mund t'i thush i majtë